going cooler. Shprej falënderime, shoqëu të dashur diplomat. Pasi kjo është dita juaj. Kujtje dhe 70 të diplomuar sot. 150 me diplomat të nivelit parë dhe 120 mastera të nivelit parë. Ju urojmë bardhësi në karrierën e pas diplomimit, duke ju siguruar se mirëpresim pjesën tuaj që do të ketë synimin të vazhdojë në ciklet e tjera të studimit, si dhe ata që do t'i drejtohen tregut të punës në sektorin e edukimit apo në sektorin të tjerë, dhe kam bindjen që diplomat që keni marrë kanë siguruar avantazh për të hapur dyert ku do të trakisni. Porosia ime është vazhdimisht të mbani si mik të mirë librin, dhe natyrisht ju kemi një avantazh të asimet të tjerët, që librin e mbani veç ati një gjuhën shqipe edhe librat në gjuhët në cilat tashmë ju keni bërë dhe përvetsuar si gjuhën shqipe. Të nderuar pjesëmarrës, Universiteti Tiranës e Gjuhë të vit akademik me arritje të dukshme ka përfunduar procesin e vlerësimit dhe do të realizojnë akreditimin nga gjergjësia uaj. Kemi freskuar të kishën stafin akademik me 160 pedagog të rinj, janë mbrojtur doktoraturat nga rreth 50 pedagog të universitetit tonë dhe janë në proces të mbrojtës tituj të profesor të asocuar me dhjetat e tjerë. Të shumëta janë aktivitetet tërkimore, projekte të shumëta kemi bërë, shpresojmë që vitrit e tjetër akademik këtu pas meje të instalohet qendra televizive e Universitetit të Tiranës. Në të ardhmen më efektivisht do të punojmë, duke i kërkuar dhe të gjithë institucioneve tjera që punojmë me ne, që në kuadrin e programit të qeverisë për të siguruar standarde cilësore në arsimin e lartë, të gjithë institucionet që punojmë me ne jenë në respektim të ligjit, në mbështetje të tij dhe të mos evidentojmë asnjëherë raste të pallafaqimit dhe të veprimit në kundërshtim me ligjin. Shpresojmë dhe besojmë që viti i ri akademik, të gjitha propozimet e bëra nga Senati i Universitetit Tiranës, pas propozimeve që kanë bërë këshillat e fakulteteve, të miratohen në strukturat përkatëse dhe të mos ndodhë sikur se tani që ndër 57 masterat të nivelit të dytë që ne kemi përcjell dhe të miratuar në Senatin e Universitetit Tiranës janë miratuar vetëm 6, kanë mbetur pa miratuar 9 diplomat të nivelit të dytë dhe nga 27 shkolla doktorature janë miratuar vetëm 3 të një fakulteti nga 8 fakultete tjera. Shpresojmë dhe kërkojmë që gjatë këtij muaji pune për ata që si ka realizuar detyrat në kohë, të na gjejnë në shtator të realizuara të tëra kërkesat tona të ligjshme. Duke ofruar bashkëpunim dhe përgjegjësi, kërkojmë të njëjtën situatë bashkëpunimi dhe nga institucionet të cilat punojnë me ne. Të nderuar diplomatë dhe pjesëmarrës, gëzuar këtë ditë feste dhe këtë ditë të bukur për ju. Faleminderit. Të dashur studentë primar, në emër të stafit akademik të fakultetit të gjuhëve tuaja, ju uroj mirëseardhje në festën tonë dhe ju përcjell falënderimet më të ngrohta për pranimin tuaj sot. E gëzofshim këtë ditë të bukur dhe me diell dhe qofshin të gjitha ditët e juaja të bardha dhe të gëzueshme. Congratulations to this special day, and be always as sunny and as happy and joyous as this one. Të dashur prindër, ju falenderit për besimin që patët për të sjellë fëmijët tuaj të studiojnë në auditorët e fakultetit gjuhëve tuaja, auditorët të cilët do të mbeten të hapura përgjithmonë për të vazhduar të kultivojmë njerëz qytetar që do t'i shërbejnë vetes, familjes dhe kombit tonë. Të dashur kolegë, gjerasin t'ju përgëzoj për bashkëpunimin dhe mirëkuptimin që patëm për të vitet e vitet.
dear colleagues, allow me to thank you for all the hard work that you've done during this academic year. Motoja që lexoni, arsimimi i mirë është burimi dhe rënja e fisnikërisë dhe lirësisë, të jetë motoja e jetës tuaj, kujto që të shkoni dhe të punoni. Mos harroni kur mirësinë dhe të qenit fisnik, jam dytytet më të bukra njerëzore. Si shtoshte dhe Sokrati i madh, njeriu i pajisur me edukat është edhe më i bukur i krijesave të gjalla. Dhe ju jeni më të mirët, më fisnikët dhe më të bukurit. Kështu që opshit të bërë. Therefore, let you be the best, the noble, and the cold-hearted people. Falenderit dhe gjithmonë paqen, gëzimet e tjera. Thank you so much. Për përmbushjen me sukses të standardeve të procesit të Bolonjës, përveç kontributit të vlerë të profesoratit të fakultetit të gjuhëve tuaja, nuk po lëm pa përmendur dhe vlerësuar edhe përpjekjet e mëdha të studentëve tanë. Ndaj, për këtë arsye, në emër të gjithë studentëve do të na përshëndet sot një nga studentet tona më të mira, zonjusha Dorina Sheo. Good evening, distinguished participants. Më lejoni që në emër të studentëve të Fakultetit të Gjuhëve të Huaja t'ju përshëndes dhe t'ju uroj mirëseardhjen të gjithë pranishmëve që na kanë nderuar me prezencën e tyre në këtë eveniment. On behalf of the students of the Faculty of Foreign Languages, please allow me to greet and welcome all the participants who have honored us with their presence in this special event. Të gjithë ne, ju jemi thellësisht mirënjohës, veçanërisht pedagogëve tanë për kontributin e dyert dhe për kushtimin e palodhshëm gjatë këtyre viteve. Në të njëjtën kohë, do të dëshiroja të shpreha gëzimin e përbashkët për përfundimin me sukses të këtij viktimi të gjatë. Duke marrë shkas nga përvoja e mirë e këtyre viteve, shpreh bindjen time më të thellë se procesi i Bolonjës do të vazhdojë të zbatohet me sukses edhe në vitet e ardhshme. Taking into consideration the helpful experience, I express my deepest conviction that the Bologna process will continue to be implemented successfully in the coming years as well. Falenderit. Thank you. Falenderit, Dorina. Të nderuar studentë, kemi mbritur tashmë në momentin më të rëndësishëm të kësaj ceremonie, momenti i shpërndarjes së diplomave. Do të lexojmë radhë emrat e gjithë diplomuarve sot. Do të fillojmë me Adam Nisja, Adela Gjoshi, Adjola Gjeko, Adriana Kopas, Afrin Kola, Aida Mertika, Alba Qose, Alba Veizaj, Albana Kullari, Alba Tora, Alba Mustafa, Alba Dibra, Alfeda Danuqi, Andri Pogonati, Andri Mile, Anisa Bibaj, Anisa Shani, Anjeza Arman, Anjeza Shehaj, Antigona Mekshiqi, Ardian Kola, Ariola Alla, Arlinda Osmani, Armela Prevazi, Besir Godolja, Derina Dalipaj, Brunita Mata, Brunita Koromani, Daniela Korqa, Daniela Mara, Denarda Stefo, Dorela Alcani, Dorina Sheu, Dorina Shani, Doriana Seitaj, Doriana Devole, Dorti Degbelo, Doruntina Kacaj, Edith Revili, Edvira Gjumari, Edvira Muqa, Edra Lato, Edra Becoli, Egantina Tumraku, Ejona Grifani, Elda Ismaili, Elda Kloci, Elda Halanjaku, Eldi Ali Mehmeti, Elida Keshi, Eliona Kysa, Elma Dervishi, Eliona Saraci, Elona Buzelaj, Elona Kvali, Emiliano Gjoni, Emira Kokobobo, Eneta Dajlanaj, Engeleta Gjokola, Enida Qoli, Erger Muka, Erita Ajazi, Erisa Gjaja, Eriselda Buzi, Eriola Retaliu, Erion Gjelilaj, Erlin Pagani, Erlis Hereni, Ermira Arshtuni, Erta Sonderi, Esmeralda Shqau, Fatma Smahiu, Prizi Darda, Genti Stiro, Gentian Tero, Gladiola Duli, Henry Lila, Paul Gerdeli, Idajet Kastrati, Ina Qefalia, Ina Qani, Ira Kurgji, Irena Kupi, Irena Rama, Irena Kura, Irma Zajmi, Isida Sheu, Jonela Vucova, Jonida Lala, Jonida Reci, Julina.
Linda Mano, Julian Gelai, Lucida Ciametti, Caterina Pagli, Clara Petti, Claudiana Gica, Laura Croci, Lady Abasi, Lindita Mandigli, Lindita Cocoli, Gerita Haidari, Luciana Demirai, Lulmira Gashi, Luciana Mailai, Mailinda Chash, Marinella Rodalari, Marinviena Tetajo, Marcela Pietri, Marcida Grigia, Matilda Lace, Matilda Alito, Matilda Licci, Matilda Sciala, Mirele Abdulli, Michela Busciato, Mirela Neja, Mirela Nacho, Mirza Goga, Nayada Lipe, Neta Vicini, Nertila Cumia, Nertila Conda, Nevila Treco, Noralda Treco, Orgeta Gini, Pombesha Coci, Refi Vicini, Resarta Coci, Rina Citosi, Rinola Ciceri, Rogreta Shani, Rovena Gioca, Rosetta Bejani, Rosetta Husi, Samir Bacciova, Samir Cenaliu, Scherzena Luci, Sofiola Andoni, Teuta Zara, Stella Rossi, Ulpiana Spada, Balbona Mercai, Valentina Lacci, Sera Marco, Vilma Fassa, Viola Shehai, Jari Ibutucci, Zerina Avdiu, Zubra Picic, Alma Bala, Ada Spahiu, Adela Haidari, Adela Tusha, Adiola Stombari, Abordita Shabani, Aida Refugiati, Alta Sela, Alma Dosai, Almaida Murtai, Anduena Chuchka, Anila Bala, Anila Hazirai, Anila Murtari, Anila Abule, Angela Dungu, Arba Hajio, Arbor Kodra, Arian Lari, Armando Dashi, Armelina Laska, Aurela Selimai, Avelina Isarai, Asbie Cholaku, Bela Karapiti, Belisa Tola, Beotilda Ibro, Verina Latifi, Lerta Cocho, Daniela Zecio, Denada Tullia, Doina Nacho, Donieta Caso, Dorina Mechai, Drenica Spati, Britan Rapi, Edith Baholi, Elda Shimi, Elenito Cucci, Elfrida Cengu, Elida Bici, Elisabetta Darda, Elona Dervisci, Elona Lala, Elona Bushi, Eni Cici, Enkela Pecci, Eno Sposa, Eralda Matmuia, Eridiona Veruari, Eriona Shemai, Eriona Vediai, Ermira Ciapipi, Ervin Zima, Ergen Murai, Eva Islami, Evarisa Lestia, Evelina Hajio, Padbarna Zukai, Padmira Jotai, Gerarda Vasili, Fjorda Habazlari, Gent Mena, Gerarda Pole, Kuzin Berisha, Yusen Siiti, Ilda Cici, Ilvan Doni, Irini Tase, Irini Spiropali, Irisa Romano, Irma Kazazi, Nieta Sinani, Yonida Giaffa, Yorinda Becchia, Yurida Alvai, Yurida Shini, Estrina Bisga, Etioma Iubani, Ledia Sulcai, Lodian Carai, Lodian Rada, Costandina Bidica, Coseta Lazari, Laida Bedo, Laura Balaungu, Ledia Resulli, Lefter Uca, Lindita Tosco, Mailinda Zico, Malvina Zamali. Vjeçarin të ciklit të parë, tani jam studioj për ciklin e dytë
gjua greke. Ne jemi të gjuhë komunikimit të turizmit ndërkombëtar. Është një deg për turizmin në përgjithësi. Çfarë kujtimesh keni më të veçanta në shkollë? Të bukura, në përgjithësi të bukura. Ne kemi kaluar shumë mirë, kanë qenë 3 vjet një eksperiencë shumë e veçantë për neve, dhe rëndësika që kemi lidhur një shoqëri të fortë midis nesh. Dhe ju uroj gjithë suksese dhe vazhdimësi sa më të mirë dhe me një nivel sa më të lartë. Faleminderit. Sukses, Ajza. Faleminderit. Kemi mbaruar gjuhën greke dhe jemi shumë të kënaqur sepse na janë dhënë Na pëlqeu ceremonia e sotme, ishte një ceremoni fantastike, ku ishin pjesëtar shumë dekan dhe pedagog. Besoj dhe për diplomën e nivelit të dytë të bëhet kështu si ky eveniment. Faleminderit dhe suksese bashkë studentëve. Suksese të gjithë studentëve.